Я возле уровня. Да, да, 3-3 хвилин не заведую песню. Та не умеет зе? Зе, да. На зона текуче, на зона текуче. Ani în zona de cuplu, în zona de cuplu. Vine să fie, vine, vine să fie. Pa de vine, nu se cred, sunt o masă să paguajmë do drita, e uj, e taksa, e sigurime, e shumë, e shumë do tjera. Shë zvajt, jasë policia zjetë, tani ne jemi zone gjerë brova. Zotit të dënavë. Nuk ka them ty jo, jo, tu të ketë ai që i bërë. Po, po, si kemi jo, nuk ka ditë. Ka turpaj në Milosh, ka turpaj në, e që ato të shqipë të pasaj. Nga të me, nga të mirë dhe edhe pobëja. Gojnë ola, ore, jeni shtetë ju, tua ka urdër. Unë e mbyllë ola, të përgjë e përgjë e përgjë e drejtë. Me më asma fjallë ka të tonë. Po fjalla ju e nuk njaftonë, se ju po lozë me njërë. Njërë, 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 thonë, mbyllë e një tjetër sot tape. Ore, kusht të tjetër, kusht të tjetër. Po ditë karantina ishte, djesh më asa mbyllë. E Albania sot tape. E Albania sot tape. E Albania, do të lezosh pa shkate. Jemi zone gjelëbër. Nga bashkëqeverisja. Bashkëqeverisja sot vazhdoni punën si shkeni vazhduar para karantinës. Po ju s'jeni në rregull. Vazhdoni. Nani të plëcën një urdër. Këna biznes nuk ka drejt të jasë dhe njëri, pa një autoritim, pa një dokument. Në dhe një randi. Gjithë kjo popull i pinat i të komarit. Idiotit. Që popull i është kjo? Një një randi ati. Ata ka 30 ditë që agjerojnë, mos pini goduj. Qa shjo? Kur dua unë e bëndë punë e qeni, dua unë të dhe shojtë. Dua unë të mbërë. A gjithë së mundë të qikë. Nërë në i të shkopane, të të qeni. Ne spedim na ei, gopare, e bulovar, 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 e bulov